natyrshëm jemi në teritor elektoral. Ok. E para, pra, më janë për pak ditë dhe gjdo parti politike doj që të fitoj teritorin e saj elektoral, mm -hmm. edhe të ketë sa më shumë argumenta dhe të ngrej kauza, për më tepër opozita e cila në fakt ka fituar disa reflekse opozitare, ndonë se ka humbur strategjin e fitores. Pra në qovë se mërë para, kishë një strategji fitore me një personaj si Lëzim Basha, po që nuk kishte të reflekse opozitare, pra ishte pak i përgjumër le të themin reflekset opozitare, dhe nuk përdor të këto opozitën e përbaldjes të fort të stilit Berisha, sot kemi reflekse opozitare të tipit Berisha, por nuk ka një strategji fitore sepse ne e dim shumë mirë që për kontekstin politik global, pra Berisha është një non grata, për ofertën e ti personale politike, një me gjithë respektin për moshën e tret, një të e ca vjeqarë në 2025, -në, dhe aqë më te për i provuar shpesh herë në Shqipëri, nuk ka që ajo më shqoqërisë shqiptare. Unë nuk kam asë gjëndaj moshës tre dhe pensionistëve, por Je, që mendoj pa. që strategia, pra Duet figura, figura, jo, s'ka të bëj me energjinë, pra në shumë pika, uh, doktor Berisha ka më energjinë do shta dhe Sabasha, po uh, është karte djegur, është, është në ngrata, është një persona në ngrata, është një politikan që zdo kaloj do të kufirin e Shqipërisë, dhe në 2025 në të mendosh që të zgjedhësh një kërëministër kundra gjithë botës, në këthen ke Shko koha rinj. e më